Blej lirë, shit shtrejt. Strategjia ma të mërshme investimi. Ajo që ti duhet të bësh është kjo. Blej lirë, merr borxh shtrejt dhe shit asnjëherë. Çfarë unë dhe networku jem investitorëve bëjmë është pikërisht kjo. Ne blejmë asete me kosto të ulët. Pastaj ne presim që vlera këtyre aseteve të rritet. Dhe pastaj ne marrim borxh kundrejt kësaj vlere të rritur, sepse borxhet nuk taksohen. Në këtë formë ne përdorim këto para për të blerë më shumë asete dhe pastaj ne përdorim të ardhurat që këto asete na gjenerojmë për të pagu borxhin. Dhe mbaj mend diçka, ne kurr, po kurr nuk i shesim asetet tona. Por ne blejmë siguracion jetet me të njëjtën vlerë të borxhit. Dhe kështu, kur ne të ndrojmë jetë, siguracioni i jetës do kujdeset për pjesën e taksave dhe borxheve. Dhe kështu fëmijët tanë do t'i gëzojnë këto asete të qetë, pa taksa dhe borxhe për të pagu. Dhe këtë gjë mund ta bësh edhe ti, në Dubai, në Zvicër, në Amerikë dhe në shumë vende të tjera të botës. Por në qoftë se ti vetë nuk di që t'i bësh gjitha këto gjëra, ja ku jemi, në shërbimin tuaj për të dhënë më të mirën që ne dim.